Miqë, zonja Tabaku foli për ujin e Tiranës që askush nuk e pi nga çezma sepse mund të helmohet. E me që si dëshmitar i zonjës Tabaku e ndjej për detyrë, sot me tu këthyre në shpi, do pi ujë nga qezma, dhe jam i gatshëm nëse zonja Tabaku do më presin shpinë e saj të shkojt pi dhe të aty një gotë ujë nga qezma. Dhe do të bëj video, dhe të bëj... Ju lutem mos flisni nga vendi, ju lutem. Po nuk ka nevojë fare të bëni sugjerime. Ju lutem, respektoni rregullorin. Dhe natyrisht do ta bëj video dhe do ta hedh jo në Twitter, do ta hedh në TikTok. Po ndërkohë dhe jam i bindur që ti me siguri e ke një djalë, një vajzë të vogël që ta mëson TikTokun si përdoret. Po ndërkohë